Reflektim për pashë ishte thirrja e presidentit Bajram Begaj në ditën e kryshlindjes. Mesazhin e tij kreu i shtetit e përcolli nga katedrala Ngjallja e Krishtit, kryepeshkopi të Kishës Ortodokse Anastas Janullatos. Erdha këtu për t'i uruar për lumturisë të tij këtë ditë të shenjtë. Në fakt, kjo është ditë e dritës hyjnore, është një ditë e cila sjell shpresë dhe gëzim për gjithë besimtarët dhe shqiptarët. Në falenderova për lumturinë e tij, për gjithë mesazhet që ai ka dhënë gjatë kësaj kohe, sidomos për rinin, për durimin dhe shpresën. Shumë faleminderit, gëzuar të kenë sa më shumë gëzime, begati, paqe të gjithë shqiptarët. Një mesazh bashkimi pati dhe nga kryebashkiaku Erjon Veliaj. Kështu që nëse do jetonin për ditë kur ishte Krishtlindja apo Pashkë apo Bajram edhe Ramazan, atëherë unë besoj që do ishin për ditë më të mirë me njëri tjetrin, jo vetëm ditët speciale. Kështu që lutja ime dhe urimi im është të jetojmë për ditë kur të jetë një Krishtlindje. Dhe të jetojmë për ditë me një motivim që ta çojmë këtë vend përpara. Ne kemi kuptuar që këtë vend e çojmë përpara vetëm shqiptarët, siç kemi kuptuar që po shqiptarët mund të pengojnë njëri tjetrin për ta çuar vendin përpara. Kështu që uroj të secili një mendje të kthjellët, më shumë dashuri, më pak inate dhe cicmice, më shumë punë, më pak llafe, logje, intriga, edhe më shumë frymëzim për të ecur përpara sesa duke mbajtur kokën mbrapa për të larë hesapet e të kaluara. Ndërsa kryeministri Edi Rama zgjodhi të përshëndes besimtarët e krishterë me një foto. Dhe kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, uroi besimtarët për Krishtlindje. Sonte është nata e lindjes së hyjit, Krishtit mbret, nata më magjepse për të gjithë besimtarët e krishterë në Shqipëri dhe mbar botën. Prandaj dhe le të urojmë ne së bashku përzemërsisht miqtan të krishterë, kudo që janë, gëzuar Krishtlindjet. Magjia e kësaj nate le të shndrohet në eliksirin e jetës, në mirësi, gëzime, shpresë, besim e fortë për çdo njërin prej jush, për të gjithë besimtarët e Zotit, për mbar shqiptarët. Ndërsa kreu i Lirisë shkrua në mesazhin e tij të urimit, Krishtlindja është lindja e shpresës, burimi i paqes, fuqia e dritës mbi errësirën dhe konfirmimi më i qartë i dashurisë së Perëndisë ndaj njerëzimit, gëzuar të gjithë besimtarëve, gëzuar të gjithë shqiptarëve, bekime dhe ngrohtësia e dashurisë së Zotit qofshin gjithmonë me ju, e veçanërisht për të gjithë ata që sot përballen me varfërinë, sëmundjen dhe padrejtësitë, gëzuar shkruan Meta.